Ja, du, dann fahr ich. Ich bin Besucher. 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 Komedi në Ersir, nën regjinë e Najada Elmazit, e mbyll sukses shumë sezonin teatror të martën e 6 qershorit, si shfaqja e fundit për këtë sezon në Teatrin Kombëtar Eksperimental. Për dy javë me radhë, publiku e mirë priti këtë shfaqje për mes duar trokitjeve dhe të qeshurave pa fund, si treguesit e vetëm të suksesit të saj. Vepra e shkruar nga dramaturgu Peter Schaffer, premierën e saj e ka patur në vitin 1982, të cilën autori do ta përshkruante si një shpërthim të vërtetë të gëzimit njerëzor, që nga ajo kohë shfaqja vazhdon të ketë të njëjtin sukses dhe impakt në të gjithë botën. Komedi në Ersir vjen për herë të parë në Shqipëri me një kast aktorësh profesionist, si Gentian Zenelaj, Laura Nezha, Mariana Kondi, Mehmet Xhelili, Laert Vasili, Eglantina Cenomeri, Gerald Cejdini dhe Karafil Shenaj. Në qendër të veprës është një skulptor i ri, i quajtur Brinsley Miller, dhe e fejuara e tij debutuese Carol Melket, e cilët kanë vjedhur disa antikuar shumë të shtrenjtë tek fqinji i tyre Harold Gorinch, për t'i bërë përshtypje babait të Carolit, Kolonel Melket, dhe një pasaniku të huaj të quajtur George Bamberger. Miqe e Armoni, pra do t'a myri për 50.000 pound? Po sigurisht, po t'i kisha. Gjithçka ndodh në Ersir, një simbolik ku autori demaskon personazhet, ku sekretet e tyre dalin në dritë të plot. Emigracioni, ndarja klasore dhe ekonomike janë disa prej temave që preken në vepër. Situatat e keq kuptimeve ndërlikohen gjatë spostimit të mobiljeve, kur ato duhet t'i kthehen Harold Gorinch, i cili kthehet papritur. Zonjusha Furnival, fobike nga Ersira, besimtare dhe antialkoliste, jepet mbas alkoolit, kështu intensifikon situatën dramatike. Hyrja ishte dashurës së Brinsleyt, Clea, elektricistit dhe multimilionerit George Bamberger, e çojnë një dimension tjetër komedin. Çfarë ndodh më tej? Si e përballon ai gjithë situatën? A ndodh katastrofa? Betejë për shmangjen e Cecilës e bëjnë publikun të shpërthejë në të qeshura. Ngjitjet e fundit në skenë të aktorëve do të jenë këtë të martë ora 20.